Unë do të jem kryeprokuror i të gjithëve. I nderuar Kryeprokuror i Shtetit, zoti Zejnullah Gashi, mirë se erdhe në zyrën e Kryeprokurorit të Shtetit. Në cilësinë e deritanishme të ushtruesit të detyrës së Kryeprokurorit të Shtetit, zyrtarisht ua dorëzoj e ju ftoj njëkohësisht që të merrni në pranim menaxhimin dhe udhëheqjen sipas kompetencës ligjore të funksionit të Kryeprokurorit të Shtetit. Suksese dhe urime në mandatin kushtetues. Urdhëro. Përshëndetje për gjithë përfaqësues të mediave dhe qytetarët e Republikës së Kosovës. Sapo e pranova detyrën nga ushtruesi i detyrës së Kryeprokurorit të Shtetit, zoti Çala. Faleminderit kolegëve për besimin e dhënë. Unë do të jem kryeprokuror i të gjithëve dhe së bashku të gjithë do të punojmë në forcimin e sundimit të ligjit.